Manifestimi tradicional në fillim të verës u zhvillua edhe si vjet në kraj, duke ndjekur vazhdën e 23 viteve pasi për herë të parë u mbajt në vitin 1992 në Gështenjë në një fshat piktoresk të krajës, viti dytë në një fshat në Arbnesh e më pas aty ku organizohet edhe sot në Ostros. Ky manifestim përkon me festën e lashtë të korrurave, pasi krajanët, kur kanë kryer të korrurat, kanë festuar festën e bukës. Kraja, edhe pse me 1000 banor, vazhdon të sjedh këtë tradit çdo vit, ku në këtë dit numri krajanëve shumë fishohet, pasi të gjithë ato që nuk jetojnë më aty dhe kanë emigruar e planifikojnë që kjo fest i gjej në vendlindje. Ali Gjeqbrita, një nga nismëtarët e këtij manifestimi, për mikrofonin ton solli një panoramë të këtij manifestimi ndër vite. Gjatë gjithë këtyre viteve, ka qenë e lehtë apo e vështirë për të mbajtur dhe për të ardhur gjithmonë në nivelin e duhur ky aktivitet? Ju faleminderit, është vërtet që ne me ardhjen e pluralizmit në Maltezi në vitin 1990 me formimin e subjektit e parë të lidhjes demokratike në Maltezi, edhe këtu në kraj si deg e këti subjektit, në 1993 e pamë të arsyshem që të organizojmë një manifestim gjithë popullor dhe tituluam atëherë në fillim të verës. Manifestimi i parë i këti loj umbajt në Kështenjë, një lokalitet, një fshat piktoresk këtu në kraj, diku një 3 km larg vend ndodhjes që jemi për momentin, i dyti në një fshat tjetër, i veçantë në Arbnesh, i treti këtu në Ostros e kështu me radhë. Ishte qëllimi dhe ideja e organizatorit të atëhershëm, degës e lidhjes demokratike, një në ta duhet të përmend me respekt të veçantë Muare Mardollin, atëhere kryetari degës, nësa unë nën kryetar, dhe të tjerët, si ne, dhe në vazhdimësi, pa shkeputje, këte manifestim e organizojmë këtu në kraj deri në ditën e sotit. Manifestimet me radhë janë organizuar gjithmonë në verë. Ideja ishte që të organizohet në të shtunën e parë të muajit qershor, të shtunën e dytë të muajit qershor, kur edhe fillon vera me kalendarin. Po pse është shtyr kaq shumë atëherë për të arritur deri në fund korrikut? Rrethanat, pasi që nga kjo trev një numër i konsiderueshëm, bile 2/3 e popullatës jetojnë jashtë në Shtetet e Bashkuara, në Evropë, në Australi e tjerë, e pushimet verore i kalojnë në vendindje, mu për atë që të kenë një lidhje, një mos shkeputje nga treva, e kemi vazhduar, ne ka kaluar në muajin korrik, ka ndodhë që edhe në muajin gusht, varsisht prej kushteve dhe rrethanave që ne janë paraqitur. Gjatë gjithë këtyre viteve, ka patur mbështetje nga njerëzi që kanë ardhur nga publiku, që sa po sa të vinë edhe nga jashtë për të parë këtë manifestim? Zdo mend se krahas aktivitetit e organizatorit, për të organizuar një manifestim të mirë fill, duhen edhe mjetet materiale. Mjetet materiale zakonisht ne kemi siguruar nga pushteti vendor, nga subjekti lidhjes demokratike, por edhe në sponsor individ edhe nga jashtë, nga shoqata adhetare Kraja me selinë New York, e cila është sponsore e përvicme, po thuash, pa ka shumë maca mundësi sa kanë, dhe individ të tjerë edhe nga diaspora dhe subjekte të ndryshem ekonomike këto afaris të ndryshem në vend dhe jashtë. Çfarë përmban ky organizim? Në fillim, ne kishim një ditë, një manifestim gjithë popullor, ku krahas muzikës tradicionale shqiptare, kishim edhe lojra popullore, hudhje gurit nga krahu, kësim pop, kësim me theset e tjerë, ishin disa vitet e para. Kjo vazhdoj deri vonë. Me vonë, manifestimi muar një karakter të them tjetër, shumë dimensional, organizuam edhe ditë dhe tituluam edhe ditët e kulturës dhe të sportit në gjallë. Në kohën time, ku për një 20 vjetë sa kam organizuar, kam qenë unë organizator,
manifestimi ka zgjatur me javë të tëra, ku kemi pasur javën kulturore, ose një mramje kulturore, zakonisht është shfaqur një dramë nga sektori I dramës së shkollës, është mbajt mramje letrare, artistike, ku kemi pasur rastin që edhe kanë pas, dashamirët e fjalës e shkruar, kanë pas rastin e mirë që të kenë të ndjerin poetin Ali Podrimi, atjetë mësafir, Basri Qapriqi, pasaj komplet e strada e Shkodrës, me Paulin Prekën, Zyliha Milotin, Dranë e Gjavit, dhe mos t'i përmendë dhe të tjerët, e kështu me radhë. Pandaj, në manifestimin, nuk e di thash në cilin, se si jam I sigurt, në një manifestim ku mësafirin Inderit kanë qenë aktoria madhe, Tinka Kurti, Rikard Ljarja, e shumë aktor nga treva të ndryshme shqiptare dhe shqipfolse, jo vetëm në Maltezi, po në Shqipëri, Kosovë, gjithëtu. Pastaj, kemi pas disa herë lundrimin e organizuar në përliqenin e Shkodrës, ku me dhjetra barka me manifestuas kanë udhëtuar nga kufiri me Shqipëri deri në zallin piktoresk të Muriqit, ku me qinda manifestuas kanë marrë pjesë dhe janë në përliqen lundrim që ka zgjatë me orë të tëra. Pastaj kemi organizuar edhe turne në futboll të vogël në këtë kuadër e kështu me radhë. Sepse dim që jo vetëm arti, kultura janë të përfshira, por edhe sporti. Sa zëvon sporti në këto aktivitete dhe në këto manifestim të përvitshëm? Në vitet e shkuara, mase që edhe popullata ka qenë këtu më shumë prezente, do thotë ka që pas më shumë popullat në këtë trevë, për fat të keq mërgimi këtu e ka bëtë vetën shumë dhe është shumë I theksuar. Unë për momentin, mosi që jam marë pak edhe me politike, I kam përcjell do gjëra, unë për momentin në krajs, ma mërmena që ka ma shumë se 1.000 banorë. Ndërsa, në fillimet e këti manifestimi, ka pas edhe derin 5.000 banorë. Kështu që edhe aktivitetet sportive dhe kulturore kanë qenë. Unë nuk duhet lënë pa përmendur, se njëri ju mund të haroj, ne kemi hapur këtu dhe ekspozitat e piktoreve eminent nga Shkodra, Ulqini, Kraja, Tivarit e tjere. Pastaj, kemi pasur ekspozit e librit Shqip që botohet në Maltezi, një mramje artistike, kulturore, e gërshetuar kja me pjesë artistike të poetve të mëlej, jo vetëm shqiptar, por edhe të tjerë. Gjithashtu, pjesë e rëndësishme është edhe gatimi tradicional. Le të flasim pak edhe në lidhje me të. Po ne zakonisht këto në fillime kemi filluar me ato gatimet të vendit, dhe me thonë me buk të misrit, me petula, me djath, me mjalte, me tjerë. Mirë po, me kalimin e kohës, kanë hyllë këto gatimet tjera që janë pak ma bashkohore të themë qëtu, që ndoshtë edhe kanë hum atë të traditës, për me gjithate dominon tradicionale djathë I krajës, petullet e krajës, buka e misrit, e të tjera. Përveç banorve të zonës, apo banorve përreth të qyteteve që janë përreth këtu, ka të huaj turistë cilët vinë dhe tërhiqen pikërisht nga kjo traditë nga vitin o vit? Keni vënëre që ka pasur edhe fluks të tyra apo ardhje të turistëve të huaj? Po, maj mend këtu, në këte ambjent ku kanë, jo vetëm këtu, po edhe në vendet e tjera, ku me mija kanë qenë në manifestuas. Nga Shkodra, Ulqini, Tivarish, Kosova, turist që kalojnë pushimet në bregdetin Adriatikut. Por edhe nërta edhe të huaj, sepse unë kam pa njerës këtu edhe të mëngjyrë, zezak që kanë ardhë sigurisht me shoqëruar nga shqiptare që kalojnë pushimet këtu. Pra, pytja më shumë anonte nga kjo anë që a ka një reklamim të mirë ose le temi një marketing të mirë si që duhet ky lloj manifestimi për të thithur edhe turistët e huaj? Po, apo edhe të qyteteve të tjera për rreth? Unë deri më sot ka qenë marketing I mirë, kështu që besoj që do të vazhdoj, tashti unë pak a shumë nuk jam tërhjek, krejtësisht po disi, mosi që për momentin edhe nuk jetoj në krajtë, dy mujtë e fundit, dhe si jam kyqë, këtë si më jemi, bërderim tash ka qenë marketing I mirë dhe ka pas sukses në këtë drejtë. Okej, ne ju falenderojmë edhe ju urojmë manifestimet të mbara, po? Duhet shtoja diçka që e lash pa thënë, në që miku. Ky manifestim përkon me festen e lash të korave, sepse krajnjanët, që thonë të straboni rumianet, sepse I dindim në rumi, kur kanë kryer të korat, kanë festuar
festën e bukës. Pra do thonë kur kryhen dekorat, kur korën ngrohet. Dhe është edhe në vargjen e daljes, traditës e daljes së krajanëve në majën e Rumajës e Rumis. Interesante është, unë përshoj edhe një vajzë e cila është e veshur me veshën tradicionale besoj krajane. Gjithashtu është edhe moderatorja e kësaj mbrëmjeje. Shqy që dhe doja që tishte këtu pranë, mirë mbrëma, për shëndetje. Mirë mbrëma. Programi sonte do tjetë interesant, me qënëse jeni moderatorja, do të na flisni dy fjalë. Po, kjo është hera dy që prezentaj programin në fillim të verës. Është sillemi nga kamera në mënyrë që edhe vesha juaj të evidentohet. Është një manifestim që festohet çdo verë në fillim të verës. Organizojmë kërcime, këngë e tjerë. Kemi shumë të ftuar. Veshja juaj, mund të na tregoni diçka për veshjen tuaj, edhe ndofta edhe zoti Ali që kemi këtu mund na tregoj diçka më shumë rreth kësaj veshje që besoj edhe kamera do ta fokusoj atë, është besoj një veshje tradicionale krajane. Po, kraja ka një veshje specifike. Ishtë shumë interesant edhe fulumtusit, shkenstaret, bëjnë pytje si mund tjetë që kraja është vend pa ujë, nuk ka ujë, dhe ujë në grumbullojmë prej bunarve, prej shiut, dhe veshja është e bardhë. Dhe shumë e bardhë, bile dhe një, kjo është veshje karakteristike e vajzave, ku dominon këmisha, borqja, mendili, kjo gjamadani, degermia, e të tjerë, këto e kokës. Por, krahas vesh, kësaj veshje, është dhe veshja nusnis, ku dominon ngjyra ma theksuara të kuqe. Si dhe vesha e plakave, mamoshe, ku përsëri kthehet në të bardhë dhe me setër të zezë. Tash unë kam shkruar një artikull për këtë në Buzuku, dhe aty i kam theksuar disa, po tash ti zakonisht në kraj ka dominuar gjithmonë e bardha. Dhe përveç të nusnis ku dominojnë nuancat e tjera, edhe aty thuash hetohet kjo ngjyrë. Hulumtuesit thonë që nga bardhësia e kësaj veshje është edhe bardhësia e shpirtit të femrës krajane. Që vazhdon akoma ta mbaj këtë traditë sepse je një breziri që ke dëshirë me sa duke që të veshësh, sepse besoj kjo do të jetë veshja jote? Po, kjo do të jetë veshja ime, pra mendoj që kur nuk duhet humbur tradita të parëve tanë. Është interesant se femrat e kanë ruajt veshjen më shumë se mashkujt në kraj. Thuhet që krajanët vesha e mashkujt e krajit ka qenë fusanella ma heret, më vonë, zakonisht kjo veshja dominon kësula e bardhe rafsht e Shkodrës, më mëndaj rrethit e Shkodrës, sepse kraja është paralagje e Shkodrës, si kur të mos ishte kufini aty, aftrosi, armeshi, skeja, do t'ishe një paralagje e Shkodrës, po, për fatë të mirë, t'ashti këto kufit, u zhduken dhe kemi ma lehtë. Kjo mbrëmje nisi me përshëndetjet e organizatorve Ismail Doda, Mehmet Bardhi, si dhe të kryetarit të komunës së Tivarit, Zoran Zërzëndiq, i cili përshëndeti krajanët edhe përmes televizionit të UTA. Želim sve da pozdravim i da izrazim zadovoljstvo što sam večeras ovdje među krajnjanima, da pozdravim sve krajnjane i krajnjanke, da pozdravim sve naše ljude, građane koji su večeras ovdje, da pozdravim naše ljude iz dijaspore i da zaželim da ovo veče bude prijatno druženje i da ovo veče provedemo zajedno, da se družimo i da uživamo u programu koji nam je domaćin priredio. Želim isto tako da pozdravim i organizatore i da im čestitam na trudu koji su uložili da ovo veče bude prijatno i da nam učine ovo veče ugodnim. Në fillim të verës ishte një program kulturore argëtues me këngëtare valltar të melosit shqiptar, ndaj ne shkëputëm, Nagjie Popaj, e cila mbante veshur veshjen e saj 54 vjeçare tradicionale të krajës, pjesëmarrëse në festivalin e fundit folklorik të Gjirokastrës, ku ndërua me çmim të parë për këngën më të mirë krahinore. Na tregoni se çfarë traditash ka kjo veshje, sa vite daton? Kja veshja është me tina vjetë që e kena përdojrë këtu në venin tonë. Kja ka me jetë si tradite moqme, tash jena ba, ja të zeti, ja kja, ja, ja, kena lanë pak, por se prap, veshja kërojës ishte bardhë, ishte nazikë, ishte bukur.
Ja tje ishte jo në krojës, për gjithësi ishte gja nazike, gja bukur. E tash e shtrejt ishte një gadit, shumë kushtan, por se edhe 30 vend flarejt kësajt. Por ju e keni të trashëguar, apo e keni punuar kohë të fundit? Këto veshë që keni veshur? Këta veshë që kena veshur, ne kam punuar qysh se para marteset. Më ka një mua nana, më ka një mua kunata, kemi gadit të veshje. Pra e ke të ruajtur, ke vite, dekada që ti e ruan këtë veshje, besoj me fanatizëm. Sa vite? 54 vjetë janë që janë gadit të veshje, që i ruajt këtë tradit. Edhe këta bosh që ti leshit, vesin shoqet, si ke mujt me i ruajt, pa mi ka punua nana, i kam ruajt për Ahmet Soj, pa ti ka hangër minë, jo, ja, i kam thonë, i kam ruajt, si kam thonë me i të, e ti njën me hangër, si u ka vuota barna, ti mas me i përdojnë. Unë po shoh një detaj shumë interesant që është, si mund të quhet kjo? Qever, qevra që kena vunë bres në heret nuset. Po do në tash, si për tradit e moqme, e ve ishtu pol, se jam mosh, e ve ishtu në pas, që në pol që mas mi hi këtë tradit. Edhe kush da që në vete kam punua me duart mija. E keni që ndisur vetë? Po, e kam që ndisur me monash me duart mija me gjelpanë. Nuk e din qofse dhe kamera mund ta fokusoj të shohim këtë pjesë që ju e keni realizuar me duart tuaja. Po mirë, këto punime, le të themi edhe këtë traditë të bukur të qëndisurit, të realizuarit të veshjeve, e keni transmetuar tek brezat e rinj, tek fëmijët tuaj? Po tash kanë dalë me njerë kanë kanë me lagjuhera, mase kanë dalë me rruza, me gore, me kësi punsh, a na i kena pas heret me munash, vetëm me munash se s'kena pas gjatë tjetër. Unë di që edhe këndon shumë bukur, do nga këndosh një këngë të bukur krajane? Po se keni dëshiren jo, ndo që më këndua këtë hajrumia bja shkanat, po se datë... A, hajrumia bja shkanat, instrumentist, artist, humorist, këngëtar kishin ardhur edhe nga Shkodra për të qënë pjesë e këti manifestimi të përviqëm në kraj, si që ishin Shoqata dhe Tare Malsia, grupet artistike, Treva e Gaze Maraz. Mirë mërëma, jo, mirë së gjithme, është një knasi e nërë për ne, që sonë dhe nëllë në medis, jush, për të festuar gjithë bashku këtë fest tradicionale të krajs, është festa vërës, një që jeshtë zëkonisht e bukur, dhe natyrisht që për ta mbështet këtë fest jena me grupin artistik Treva, me grupin artistik Gaze Maraz, të gjithë bashku me këngëtarët e mirë njohën artistat e Shkodrës, njoftën të si Frank Kodra, Gaskodrina, Qazim Qela, Guvile Pak Pleka, Nu Shetani, gjithë bashku jena sante këtu nina jo sekundisht mira, është një knasi për ne që jena këtu për edhe me të thonë të vërtetën edhe një gjëa bukur, sepse kjo duhet me kënë shumë ma male, jo vetëm këtu në kraj, po mu bëllë në Shkodër, në venet në trevat në nëshme, sepse ne shqiptar di me festu, ne di me festu së bashku, di me jetu bashkë në harmoninë, lezët dhe, me thonë të retën, është në shqie e zakoshme si në sonde këtu. Atër kemi këngëtar dhe humoristë të cilët kanë ardhur sonde për të ndryshuar, le themi këtë mbrëmje dhe për të sjellë akoma edhe më harmoni në përmjet muzikës, këngës? Po mendojmë t'ja kalojmë mirë, t'ja kalojmë gëzuar bashkë me ju në këtë fest tuajën. Kemi edhe humoristë dhe njërë që besoj të thonë edhe ato dy fjalë, Lidhje, është hera parë që vini në këtë manifestim? Jo, është hera dytë, këne kene edhe herë tjetër në kraj, para disa vitesh, një 5 vitesh, edhe vim me shumë knetësi, sepse është spektatori i mirë, edhe dihen tashmë nga të gjithë lidhje që egzistojnë kraj edhe Shkodër, edhe njifemi shumë mirë me këngëtarët dhe artistat e Ulqinit edhe kësaj zone, po njifemi edhe me akademiket dhe profesorët këtu, takojmë miqë shokë, kemi gjithmonë knasi kur vim në kraj, edhe i presim me knasi edhe kur na vinë në Shkodër. Do të mënohemi të i knasim son të bashkë me kolegun tim, Gëtë Skodrina, me humorin ton, por kemi bërë edhe një përshëndetje e në kësë për këtë punë. Manifestimi në fillim të verës, përveç programit artistik, ofronte edhe gatime tradicionale të kësaj zone, duke i dhënë të gjithë komponentët për një mbrëmje shumë të veçantë, e cila u shoqërua me festën e muzikën me vadhet deri në orët e para të mëngjesit.